Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, do të nisim me disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Zbardhet, vrasja e ndodhur pas ditën e djeshme në zonën e liçenit artificial në kryeqytet. Islam Myrta dyshohet se ka qelluar mbi 62 vjeçarin Haxhi Baxhinozi pas një debati për një borxh të vjetër. Në vend që t'i kthente borxhin prej 46.000 eurosh, i dha plumba dhe i mori jetën. Kjo është historia tragjike e Haxhi Baxhinozit, i cili u ekzekutua mbrëmjen e së shtunës nga Islam Myrta në zonën e parkut të liçenit artificial në prani të disa dëshmitarëve, mes të cileve dhe djalit të viktimës. Policia ende nuk ka vënë pranë nga autorin e dyshuar të këtij krimit, por ndërkohë ka ndaluar Myftar-pashën, personi i cili ishte me Myrtën në momentin kur ka ndodhur vrasja. Sipas dëshmisë së Myftar-pashës, ai nuk e dinte që shoku me të cilën kishte dalë për një xhiro nga liçeni kishte armë me vete. Ngjarja ka përfunduar në tragjedi, pasi borxhdhënësi dhe borxhliu janë kryqëzuar pak pas orës 18 së shtunës në zonën e liçenit artificial. Haxhi Baxhinozi ishte i shoqëruar nga i biri, ndërsa Islam Myrta me Myftar-pashën. Mes tyre ka nisur debati për borxhin e vjetër që Myrta nuk po ja kthente Baxhinozit, pavarësisht këmbguljes dhe kërkesave të vazhdueshme të këtij të fundit. Debati ka precipituar dhe pikërisht në orën 18:15 Islam Myrta ka nxjerrë armën që kishte me vete dhe ka qelluar mbi 62 vjeçarin disa herë. As ndihma e dhënë në spital nuk ja shpëtoi dot jetën ish të përndjekurit Haxhi Baxhinozi, i cili gjatë periudhës së komunizmit kishte qenë i dënuar politik. Borxhi i dhënë të njohurit të tij që i mori jetën kishin qenë pikërisht dëmshpërblimi për periudhën e kaluar në qeli gjatë periudhës së komunizmit. Pas kryerjes së krimit, autori është larguar me shpejtësi duke kaluar nga kodrat e liçenit artificial. Islam Myrta mbetet personi më i kërkuar aktualisht nga policia e kryeqytetit, e cila po vijon kontrollet për kapjen e tij. Njëri është qelluar me plumb në këmbë pas një sherri në lokal natën e kaluar në Korçë. Dëmtuari është trans fuçollari, i cili fillimisht ka qenë në konflikt me një person në brendësi të lokalit. Sherri ka degraduar deri në përdorimin e armëve. Trans fuçollari është dërguar menjëherë në spital, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Për plagosjen, policia ka shoqëruar 4 persona në komisariatin e Korçës. Grupi hetimor po punon për të zbardhur shkaqet dhe rrethanat e ngjarjes, si dhe për të kapur autorët. Qytetarët e kryeqytetit kanë patur mundësi sot të ndjekin mbi 50 aktivitete të organizuara nga bashkia me rastin e ditës së verës. Në fakt është zhvendosur dita e verës për festimet ditën e sotme, nga data 14, ku festohet zyrtarisht pra për datën 17. Tirana feston ditën e verës pas vendimit të bashkisë për të shtyrë festimet me arsyetimin e motit të keq. 50 aktivitete për fëmijë dhe të rinj janë organizuar në të gjithë kryeqytetin. Ato kanë nisur nga ora 9 e mëngjesit e do të vijojnë deri në orët e vona të mbrëmjes. Kryetari i bashkisë Erion Veliaj ndoqi nga afër disa prej tyre. Nga sheshi Skënderbej, Veliaj dha këtë mesazh. Jam shumë i lumtur që sot Tirana e vërtet, ata që jetojnë Tiranë, ata që e duan Tiranën, ata që duan familjen e tyre më shumë se sa partinë, ata që duan që ky vend eci përpara, më shumë se sa ata që duan që ta shkatrojnë, janë sot në shumicë. Unë besoj që kjo është një festë që bashkon. Edhe në një situatë ku gjithmonë flitet për politikat e përçarjes, ne kundër atyre, për ndryshimet që kemi, ne sot kemi nevojë të flasim për gjërat që na bashkojnë, jo për gjërat që na përçajnë. Edhe unë besoj që ky qytet ka parë progres këto 4 vite dhe ky qytet do të vazhdojë me këtë progres. Ndaj edhe unë sot duhet i falenderoj të gjithë qytetarët e Tiranës, që dje u distancuan nga aktet dhunës të zjarrit, hurit dhe të litarit dhe sot demonstrojnë masivisht atë që është Tirana e vërtet. Skem feste këtë të diel nuk ishte vetëm sheshi Skënderbej, por dhe bulevardi Dëshmorët e Kombit, sheshi Nën Tereza, parku i liçenit artificial dhe pazari i ri. Me muzikë, sport, art e panajire të ndryshme, patën mundësi ta kalojnë këtë të diel qytetarët në Tiranë.
Por festa nuk e kaluar pa incidente, të paktën 3 persona janë shoqëruar nga policia pasi dyshohet se qelluan me bojë të zezë kryetarin e Bashkisë Tiranës Erion Veliaj. Burimet e ABC Newsit bëjnë me dije se 3 personat janë shoqëruar në ambientet e komisariatit numër 1 në kryeqytet dhe pasi janë marrë në pyetje njëri prej tyre është lënë i lirë. Ngjarja ndodhi gjatë festimeve të ditës së verës në sheshin Skënderbej, të cilave u bashkua në mëngjes edhe kryetari i bashkisë. Pas përfundimit të komunikimit me media, raportohet se disa persona hodhën bojë mbi Veliajin. Nuk dihet nëse akti pritej nga kryebashkiaku, i cili u vuret kishte një shërbim të përforcuar me agent të sigurisë. Policia ende nuk ka dhënë një qendrim zyrtar për shoqërimet dhe ngjarjen ku u përfshi kryetari i bashkisë Erion Veliaj. 33 persona janë proceduar penalisht për përshkallëzimin e protestës së 16 marsit përpara parlamentit, 14 janë arrestuar, 7 janë shpallur në kërkim, 11 po ndiqen në gjendje të lirë. Pas përfundimit të protestës së opozitës në 16 mars, një grup pune është ngritur në drejtorinë e policisë së Tiranës për të bërë të mundur identifikimin e të gjithë shtetasve, të cilët shkaktuan trazira në protestën përpara parlamentit. Procedimet nga ana e policisë kanë nisur që pas ditën e të shtunës dhe kanë vijuar dhe mëngjesin e të dielës, ndërkohë që grupe pune janë ngritur dhe në policitë e rretheve për të bërë të mundur identifikimin e të gjithë personave të cilët u përplasën me forcat e policisë. Të paktën 33 persona janë proceduar për veprimet e dhunshme në protestën e 16 marsit, ku situata percipitoi në dhuntë përplasje me forcat e policisë përpara parlamentit, ku u përdor dhe gazi lotcellës nga ana uniformave blu. 14 persona janë të arrestuar, 11 në gjendje të lirë dhe 7 të tjerë janë shpallur në kërkim. Veprimet procedurale janë kryer në bazë një analize të pamjeve filmike, si dhe provave të tjera të mbledhura nga grupi hetimor. Mbi të proceduarit rëndojnë akuzat e organizimit në pjesëmarrje dhe grumbullime dhe manifestime të paligjshme, goditje për shkak të detyres, kundërshtim me dhunë të punojësit të policisë, prishje të rendit dhe qetësisë publike dhe mbajtje dhe përdorimi i lëndëve plaste. Ndër personat e proceduar është edhe Gazmend Bardhi, si organizatori i protestës. Burime për ABC News bëjnë të ditur se sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike kishte marrë lejen e policisë vetëm për të zhvilluar protestën përpara kryeministrisë dhe jo përpara parlamentit. Gjithashtu policia ka sekuestruar 130 kapsolla duke cilësuar si të rrezikshme për jetën. Policia po vijon punë për identifikimin, kapjen dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të personave të tjerë që kanë kryer veprime të dhunshme gjatë protestës së 16 marsit. Për procedimet penale ka reaguar dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha përmes një statusi në rrjetin social Facebook. Kryedemokrati ka theksuar se asnjë procedim penal nuk e ndal forcën politike që drejton dhe qytetarët në përmbushjen e misionit për Shqipërinë si gjithë Europa. Përdorimi militantëve dhe ushtarëve të krimit në polici për të goditur qytetarët dhe kundërshtarin politik, vazhdon Basha në postimin e tij, është i pari më i qartë i regjimit kriminal që ka ardhur në pushtet me ndihmën e bandave. Basha vazhdon postimin duke rikonfirmuar mbrojtjen me çdo mjet të së drejtës për të protestuar. Postimi i Bashës shoqërohet me pamje të përfundimit të protestës së 16 marsit, ku mbështetësit e mbledhur në oborin e Selis blu thërasin "E duam Shqipërinë si gjithë Europa". Ndërkohë të rinjtë e Forumit Rinor të Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim kanë zhvilluar paraditën e sotme një marshim proteste kundër asaj që e konsiderojnë dhunë kriminale të policisë ndaj protestuesve të 16 marsit. Pamja e një vajze të vogël që mbulonte fytyrën për t'i shpëtuar gazet lotcellës ishte simboli i këtij marshimi. Me fotografinë e vajzës së printuar në bluza dhe me voglushe të veshura me maska kundra gaz, marshimi nisur nga Selia Blu ka vazhduar përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit drejt sheshit Skënderbej, ku zhvillojnë festimet e ditës së verës, të spostuara nga dita e njëjtë në ditën e diel, pra për shkak të motit, sipas Bashkisë së Tiranës. Kryeministri Edi Rama ka kryer disa inspektime në qarkun e Beratit, ku investimet e qeverisë në qytet, por edhe në fshat, synojnë në zhvillimin ekonomik dhe turistik të zonës. Punimet e kryera në rrugën Mihal Komneno, segmenti më i shkurtër për të shkuar në lagjen Kala të Beratit, u inspektuan nga kryeministri Edi Rama. Është një nga ndërhyrjet
më cilësore, sepse është rikthyer komplet identiteti i zonës, prekjet kanë qenë jo vetëm në pjesën e nëndveshme, të gjithë kanalizimet, po edhe sistemimet e fasadave, të kaldrëmeve, gjithë pjesa e ndriçimit, pra të gjitha prishjet që ka pasur edhe në stil, po themi kjo rrugë, të gjitha kanë qenë pjesë e projektit, deri edhe elementet e vegjël arkitektonik, si koshat e plerave. Dhe këto janë ndërhyrjet të cilat vazhdojnë deri sipër në pjesën e kalas. Pronarët e shtëpive muze që dëshirojnë të kthejnë në bujtina në shërbim të turizmit, tha kryeministri, do të mbështeten nga qeveria. Mund të jenë fonde grant, mund të jenë fonde me kredi, me interesa shumë të ulta. Fonde nga buxheti i shtetit, sipas zyrës së shtypit të kryeministrisë, janë lëvruar dhe për të eliminuar përmbytjet e tokave në fshatin rreth Tapi, shkaktuar nga lumi Osum. Kjo është mbrojtja lumore për këtë fshat që në fakt ka disa vite që uan përmbytjen nga lumi, edhe mund të thuhet që nëse ne bëmë më parë mbrojtjen lumore në urë vajgurore duke shpëtuar gjithë ato shtëpi atje që përmbyteshin çdo vit, tani ka ardhur rradha që ne të shpëtojmë të gjithë tokat edhe serat që fshatarët kanë këtu. Është një premtim i mbajtur në kohë të shkurtër, se njerëzit e kujtojnë që ju ishit në përmbytjen e fundit edhe u dha fjalën, kështu që për këto për të fshat është lajm i mirë. Kjo mbaron për 60 ditë. Fati 2 muaj orësh. Edhe zgjidhet problemi. Po, përfundimisht ajo zgjidhet. Një lajm të mirë, kryeministria jep dhe për fermerët në mbrakull të Poliçanit. 230 janë familjet e zonës që do të kenë mundësi të mbjellin tokat e tyre pas investimit prej 30 milion lekësh realizuar në kanalin Vaditës. Një investim i munguar prej 30 vjetësh, që gjithë fusha, gjithë toka deri dje ishin të thata, sot është bërë mundur që të marrin shubime dhe tjetë tokë në ujë rreth 230 fermerë. Çfarë kultivojnë këtu? Këtu grur, misër, jonç, edhe të gjitha perimet. Kryetari i Bashkisë së Poliçanit shoqëroi kryeministrin edhe në kantierin e ndërtimit të ujësjellësit të ri për qytetin. Me një investim prej 80 milion lekë të reja, ne sot bëjmë të mundur që furnizimin e 10.000 banorëve, kjo bën të mundur edhe u zgjidh përfundimisht furnizimi me ujë 24 orë, duke përmirësuar dhe cilësinë e shërbimit. Ndërkohë, 54 milion lekë janë investuar në shkollën Refat Keli. Ti nuk arije dot të sa bukur. Ndërsa në peshtan të Beratit, kryeministri Rama u njoh me transformimin e një kantine vere të kthyer në bujtinë me mbështetjen financiare të qeverisë. Është simboli i bashkëpunimit me si socialisti dhe një demokrati kur dy kanë qëllim zhvillimin dhe punën. Reduktojnë burokracitë në zyrën e regjistrimit të pasurive në Korç, pas Tiranës, shërbimi fast track prezentohet edhe në këtë qark në pranit të titulares së Ministrisë së Drejtësisë. Ministri Atilda Gjona i vlerësoi punën e hipotekës së këtij qarku, e cila gjatë vitit 2018, sipas saj, trajtoi rreth 90% të lejeve të legalizimit që u përcollën nga Luizni. Ndërkohë, në analizën e punës së Luiznit në Korç, Ministri i Drejtësisë i kërkoi personelit shërbime cilësi dhe në kohë ndaj qytetarëve. Gjonaj ishte edhe në burgun e Drenovës, ku pas shkarkimit të drejtorit, i cili lëshoi një raport për sjellje pozitive ndaj të dënuarit me burgim të përjetshëm Gjergj Gjenerali, tha se askush që shkel ligjin nuk do të tolerohet. Beogradi është përfshirë ditën e sotme nga protestat e opozitës, mbështetësit e të cilës kanë rrethuar presidencën. Ajo çfarë i kanë nxitur të dalin në rrugë është bërë një konferencë për shtypje presidentit Aleksandar Vučić, i cili ka deklaruar se nuk do të dialogojë me opozitën që e ka akuzuar për destabilizim të vendit. Presidenti serb Aleksandar Vučić kishte ftuar një konferencë të jashtëzakonshme për të reaguar pas protestave. Kjo irritoi edhe më shumë protestuesit që njëkohësisht paralajmëruan protesta. Doli qetë dhe tha se nuk ka frikë nga askush, por e di që duan ta rënojnë, pasi nuk ja falin progresin e Serbisë. Liderët e opozitës i quajti mashtrues dhe tha se nuk kanë se çfarë të bisedojnë, pasi ata duan skenar Maqedonas. Kemi çuar në botë një pamje nga Serbia që nuk duam dhe kjo jo për fajin ton. Të gjitha këto protesta as që janë paraqitur në polici, por ne i kemi toleruar deri në momentin kur nuk ka patur dhunë dhe këtu
Ju them të gjithëve, është kufiri ynë. Tu më e ditur se protestuesit kaluan pengesat e policisë dhe rrethuan presidencën. Gazetarët ngelen brenda për një kohë. Protestuesit në shesh tashmë kishin dëgjuar porositë e Vučić, përgjigja e tyre ishte dorëheqje e menjëhershme dhe zgjedhje të lira. Ky është sheshi kryesor para presidencës në Serbi, të cilën protestuesit në Beograd e kanë bllokuar dhe nuk lejojnë presidentin Vučić të dalë nga zyrat e tij. Ata kërkojnë dorëheqjen e tij pas incidenteve që ndodhen në televizionin publik të Serbisë. Për herë të parë para tyre dalën për të folur liderët e opozitës, të cilët i thanë presidentit se as ata nuk ja kanë frikën. Nuk na ka besuar se do të vim këtu, dhe kur i kanë thënë, bëje konferencën në një vend tjetër, nuk ka besuar se do të ngrihet populli kundër tij, por ka gabuar. Organizatorët e protestave kanë bërë thirrje gjithpopullore për të dalë në rrugë, pasi tani është koha për ndryshime. Idris Seferi, ABC News, Belgrad. Do të ndjekim tani Ballkan ABC përgatitur nga Bruna Çifliku. Do të ndjekim një intervistë që kolegja Çifliku ka zhvilluar me zëvendës kryeministrin për çështjet europiane të Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani. Me njëherë pas kësaj interviste do ndjekim një tjetër intervistë kësaj radhe të artistit Drian Zeneli që përfaqëson Shqipërinë në edicionin e 58 të Bienales së Venecias. Bashkëtakohemi sërish në orën tjetër informative. Zoti Osmani, si po shkon zbatimi i marrëveshjes së Prespës që i dha fund kontestit pregatit çerek shekulli lidhur me emrin e vendit tuaj me Greqinë fqinje? Marrëveshja është goxha komplekse. Ajo çfarë njihet si një mrekulli diplomatike për shkak mënyrës se si u arrit deri te marrëveshja. Janë formuar grupet e punës brenda qeverisë, të cilat janë ndërsektoriale, të cilat kanë përgatitur një plan veprimi për implementimin e marrëveshjes. Kemi filluar me atë që është më e pashme, më vizibile, ndryshimi i emrave të institucioneve kryesisht. Ajo çfarë është mirë në këtë moment është se dy marrëveshjet, edhe ajo e Prespës, edhe ajo e implementimit të gjuhës ndodhen në të njëjtën kohë. Ashtu që me një kosto në një mënyrë po ndryshohen tabelat edhe për shkak emrit të ri, por edhe për shkak implementimit të dygjuhësisë dhe implementimit të gjuhës shqipe në tabelat zyrtare të institucioneve. Grupet e punës të cilat diskutojnë çështjet e historisë, çështjet aspektet tjera të bashkëpunimit janë në vim e sipër. Ajo çfarë është me rëndësi është që gjithë kjo të shihet në kontekst të frymës së miqësisë ndërmjet dy shteteve. Natyrisht se do ketë ndoshta devijime, vonesa të vogla teknike, por ato nuk duhet të miren si shkas për ndonjë prishje të disponimit pozitiv që është krijuar ndërmjet dy shteteve, ashtu që unë jam optimist se gjithçka do jetë në rregull në këtë drejtim. Pra, ju i përmendët deri tani nuk po haset ndonjë problem, qoftë për sa i përket tabelave apo edhe asaj që quhet si pastrimi i teksteve shkollore. Pra, le të themi rishkrimi i historisë. Deri tani po ecën normalisht i gjithë ky proces? Kemi filluar me pjesën e tabelave. Thash ajo që është më e shpejt, më e lehtë për ta implementuar dhe më vizibile. Çështja e pjesëve tjera senzitive, siç është pastrimi i teksteve shkollore, do të bëhet nga grupet e punës të cilët janë veç më formuar dhe të cilët kanë krijuar kontaktet e para dhe po diskutojnë mënyrën e implementimit. Mos harrojmë se marrëveshja parasheh një dinamik të implementimit të emrit të emrit të ri në përdorim të brendshëm që është i ndërlidhur me hapjen e kapitujve me Bashkimin Evropian. Për shembull, dokumentet vendore që kanë të bëjnë me bujqësinë, për shembull, do të ndryshohen atëherë kur do të hapet kapitulli që ka të bëjë me çështjen e bujqësisë me Bashkimin Evropian. Kjo e bën edhe më të rëndësishme hapjen e bisedimeve këtë vit për shkak se edhe dikton në një mënyrë edhe dinamikën e implementimit. Është një marrëveshje komplekse, ka një vullnet të mirë, nuk kemi ajo çfarë është më rëndësi, nuk kemi dilema për momentin në interpretimin
e marrëveshjes, se zakonisht probleme dalin atëherë kur keni dallime në interpretim se çka do të thotë ky stipulim në marrëveshje sa i takon ndonjë çështje. Është më tepër çështje e praktikës së ndryshimit të tabelave. Janë hapur furnizimet publike që t'jetë të unifikuara, të jenë gjitha tabelat nëpër institucione. Ajo çfarë ishte debati i ditëve të fundit është si do të ndryshohet emri i Akademisë Shkencave të Maqedonisë, e cila deri më tani ka qenë Akademia e Shkencave Maqedonase dhe tani nuk mund të jetë e tillë dhe është një vendim i qeverisë që të gjitha institucionet të cilat kanë pasur mbiemrin Maqedonase do të modifikohen me nacionale ose kombëtare për të evituar interpretime të ndryshme në këtë drejtim. Marrëveshja e Prestës padyshim që ishte një moment historik pasi e zhbllokon më në fund procesin e integrimit euroatlantik të Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, përveç kësaj, cilat janë sfidat e tjera që presin Maqedoninë e Veriut dhe cilat janë reformat më të kërkuara që janë më imediate për tu implementuar? Sa i takon NATO-s, dinamika është shumë e mirë. Pas ratifikimit protokollit në Bruxelles me 6 të shkurt, deri më tani më duket se 6 vende kanë ratifikuar. Një prej të parave ka qenë Shqipëria, për çka jemi mirënjohës. Mirë po, kemi ajo çfarë shohim dhe na inkurajon edhe më tepër është një garë ndërmjet vendeve anëtare se cila do jetë vendi i radhës për ta ratifikuar. Dhe pritjet tona janë që deri në fund vitit ne do ta rumbullaksojmë që ndoshta edhe në samitin e NATO-s në Londër në dhjetor ne do jemi veçmë antari 30 i NATO-s. Sa i takon BE-s, ju e dini që sfida e radhës është qershori, vendimi i madh historik së bashku me Shqipërinë për të konfirmuar datën për fillimin e bisedimeve. Ne kemi pasur 2 trajektorje për të realizuar detyrimet tona. Një ka qenë mbyllja e temave politike, të cilën e kemi përfunduar. Ajo ka qenë marrëveshja me Greqinë, marrëveshja me Bullgarinë dhe implementimi i gjuhës shqipe, dhe trajektoria e reformave, e cila është në vijim e sipër. Për momentin janë disa ligje të cilët duhet kalojnë në parlament për të rumbullaksuar këtë agjendë reformuese, është paketa e reformës së shërbimeve të inteligjencës, për shkak se po krijojmë sistem të ri të inteligjencës që është konform vlerave dhe standardeve të NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Paketa ka kaluar në qeveri, tani është në procedurë parlamentare. Këto ditë do bisedojmë me opozitën për shkak se janë këto ligje sistemore që kërkojnë mbështetjen e 2/3 deputetëve dhe na duhet mbështetja e opozitës, dhe mbetet çështja e ligjeve të gjyqësorit dhe prokurorisë, të cilat gjithashtu shpresojmë që brenda kësaj periudhe do t'i mbyllim. Mirë po, ajo çfarë kërkon prej ne Bashkimi Evropian është që përveç ligjeve të mira, të kemi edhe një track record të ndryshimeve konkrete që ndodhin në shoqëri si pasojë e frymës këtyre ligjeve. Dhe ajo çfarë po bëjmë ne është po mbledhim shembuj, qoftë nga gjyqësori, qoftë nga administrata, qoftë nga lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, për të prezantuar para vendeve të Bashkimit Evropian se nuk janë këta vetëm shkronja të mira në ligj, por në fakt ne kemi rezultate konkrete. Dhe unë mendoj që mbas të asaj që kemi mbledhur deri më tani rezultatet janë impresive dhe nuk mendoj që ndonjë vend antar do mund të gjejë ndonjë argument pse Maqedoninë e Veriut do ta bllokonte pas gjithë këtij transformimi që ka bërë brenda 20 muajve, duke u shndruar në një vend të rrallë në rajon pa asnjë çështje të hapur me fqinj, me një agjendë agresive reformuese, dhe e gjithë kjo si rezultat i shpresës për antarësim në NATO dhe në Bashkim Evropian, që jep kredibilitet veç idesë evropiane, dhe pengimi i këtij narrativi, pengimi i këtij tregimi do ishte dekurajim për vendin, dekurajim për rajonin që të vazhdon shembullin ton për të bërë kompromiset e duhura, por do jetë edhe një dekurajim për idenë evropiane, e cila është aq e fuqishme se që transformon vendet e rajonit. Por me sa duket, presidenti në largim Gjorgji Ivanov vazhdon të mbetet një pikë penguese, madje duke mos dekretuar dhe disa ligje që janë të rëndësishme vetëm dhe vetëm sepse ai nuk e pranon emrin Maqedonia e Veriut. Si mund të përfundoj kjo? Unë mendoj që këto janë përpjekjet e tija të fundit për të vazhduar konzistencën destruktive që e ka pasur gjatë 2 mandateve të tij. Ai po tenton të imponon demokracinë
ose rendin prezidencial kushtetues në një demokraci parlamentare, një republikë parlamentare, atje ku parlamenti e ka fjalën e fundit, dhe kjo është antikushtetuese krejtësisht. Prandaj ne nuk do e problematizojmë shumë këtë çështje për shkak se ka edhe një muaj mandati i tij, por do të vazhdojmë me rivotim nëse duhet të ligjeve në parlament dhe publikim në gazetë zyrtare, ashtu siç kemi bërë me ratifikimin e marrëveshjes me Greqinë dhe ligjin për përdorimin e gjuhëve. Nuk do të japim hapësirë që ai të shfrytëzon këto momente për të krijuar një klim negative në vigjilje të zgjedhjeve prezidenciale. Mendoj që më shumë tentimi i tij është ky që të polarizon dhe të eskalon debatin politik sesa vërtet pengon agjendën reformuese, me që edhe ai e di që është e pamundshme. Maqedonia e Veriut është demokraci parlamentare, fjalën e fundit e ka parlamenti dhe parlamenti do të merr kompetencat e veta në çdo moment që do të vlerëson se dikush tenton të ta kidnapon atë kompetencë parlamentit për të miratuar ligjin. Tashmë në Maqedoninë e Veriut ka nisur rrethet presidenciale, të cilat do të mbahen në datën 21 prill. Deri tani në garë janë 3 kandidatë, është kandidati i koalicionit qeverisës, është kandidati i opozitës dhe një kandidat tjetër i pavarur, por që mbështetet nga forcat opozitare shqiptare. Përse BDI vendosi që të mbështes kandidatin e socialdemokratëve Pendarovski? Shifni, BDI para 5 viteve inicoi idenë se Maqedonia ka nevojë për një president konsenzual. Për shkak se ideja e marrëveshjes së Ohrit ka qenë që të krijohen mekanizma që të pengohet majorizimi i shumicës ndaj të tjerëve. Në parlament e kemi krijuar shumicën e votimin e dyfisht si mekanizëm për mbrojtje nga majorizimi. Në qeveri kemi gjithashtu një mekanizëm të tillë. Tek presidenti ne nuk kishim mekanizëm se si të pengojmë majorizimin. Maqedonasit me votat e tyre gjithmonë mbivotonin shqiptarët për shkak se ishin votime të drejtë për drejta. Kishte 2 opsione. Në 1, presidenti të zgjedhet në parlament, dhe në 2, të kemi një kandidat konsenzual të cilin do të zgjedhin 2 komunitetet më të mëdha në vend, Maqedonasit dhe shqiptarët. Për shkak se ende nuk kemi ne një vullnet politik që presidentin të zgjedhim në parlament, ne u përcaktuam për kandidatin konsenzual si mënyrë më e mirë për të penguar ose për të bërë shqiptarët vendimmarrës në zgjedhjen e presidentit. Për shkak se në të gjitha ciklet zgjedhore deri më tani, shqiptarët kanë qenë vetëm participues në zgjedhje, pa një mundësi teorike ose praktike. Edhe tani, kandidati shqiptar nuk ka mundësi as teorike as praktike për të fituar. Mirë po, konceptin që ne imponuam tani është jo të mbështetim kandidatin e Partisë Socialdemokrate, por të zgjedhim bashkërisht Partia Shqiptare dhe Partia Maqedone të gjenjë një kandidat i cili do të përfaqëson 2 komunitetet, që këtë radhë është Maqedona. Po, këtë radhë mund të jetë Maqedonas, mirë po radhën tjetër mund të jetë shqiptar. Me rëndësi është se ne këtu flasim për idenë, jo për kandidatin. Kandidati është më pak i rëndësishëm se sa ideja që tani ne e kemi inkorporuar dhe mendojmë që do mbetet konzistente, ajo është se presidenti do jetë i përzgjedhur nga 2 komunitetet dhe jo i mbivotuar nga njëri komunitet. Kandidimi, ne ofruam fillimisht edhe mundësinë për bashkëpunim ndërmjet partive shqiptare, edhe pse përsëri nuk do kishte gjasa teorike. Ne ofruam për shkak se partitë e vogla shqiptare ironizuan këtë ide dhe refuzuan që në fillim. Mirë po, përsëri mendoj që edhe një kandidat i përbashkët shqiptar do të ishte vetëm tentativ dhe matje muskujsh, se sa vërtet intervenim në vendimmarrje të shqiptarëve tek presidenti. Dhe mendoj që tani me këtë koncept ne kemi arritur që shqiptarët të bëjmë vendimmarrës, për shkak se ne kemi përcaktuar kandidatin. Atë sa e ka përcaktuar LSDM, edhe shqiptarët e kanë përcaktuar kandidatin, fakt edhe presidentin e ardhshëm të Maqedonisë, dhe mendoj që kjo do jetë në vazhdimsi një prej mënyrave se si shqiptarët do të pengojnë majorizimin atje. Kishte tentativa nga VMRO që shqiptarët të dalin vetë, për që ata të mund pasaj të matin forcat të komuniteti Maqedonas, VMRO dhe LSDM. Unë mendoj që kandidati i VMRO DPMNE-s duke mbajtur vijat që i mba për momentin anti-gjuhës, anti-prespës, nuk dalon shumë
kandidati nga presidenti aktual dhe kandidatura shqiptare në këto zgjedhje është vetëm ndihmë kandidatit VMRO DPMN-s për të dalë më mirë. Kandidati i pavarur i mbështetur nga forcat shqiptare opozitare Blerim Reka? Një opinion... Këtë deshta dhe ta them se kishte tentativa nga VMRO DPMN që shqiptarët të dalin me kandidat të vetin, që mund që t'i shkputin shqiptarët nga procesi i vendimarrjes reale, po t'i futin vetëm në garë matjesh votave, dhe kjo ishte natyrisht në favor të VMRO DPMN-s për shkak se do të mateshin me kandidatin tjetër vetëm te kampusi Maqedonas. Ne nuk menduam që duhet bëjmë lojra të tilla politike, por interesin e kishim që të etablojmë idenë e presidentit konsenzual dhe vërtet të jemi vendimarrës në përzgjedhjen e kandidatit dhe në emërimin e tij si president, cilat janë prapavijat dhe motivet e shkputjes votës shqiptare me qëllim të ndihmesës kandidatit i cili është shumë i ngjajshëm me presidentin aktual, unë nuk mund ta them dhe nuk dua të paragjykoj. Javën e kaluar, zoti Osmani u zhvillua një takim mes kryeministrit Zaev dhe kreut të opozitës Maqedonas Mickovski. Mirëpo, Partisë Shqiptare nuk ishin të pranishëm në këtë takim. Përse? Mund të thonë që janë përjashtuar Partisë Shqiptare? Ai ka qenë takim bilateral ndërmjet dy partive politike që është shumë normale. Ne kemi pasur takim me zotin Mickovski, kemi pasur me zotin Zaev, zoti Zaev ka pasur takime me parti tjera dhe këto janë takime normale në kuadër të depolarizimit dhe deeskalimit skenës politike në pritje të zgjedhjeve prezidenciale. Ajo çfarë është keq kuptuar është se ky ka qenë takim liderësh. Takimi liderësh si format i etabluar jo formal është ndërmjet 3 partive politike tani. Ka qenë dikur 4 me PDSH, mirë po pas paraqitjes partive të vogla tani formati i liderëve i takimit liderëve janë 3 parti politike, VMRO DPMN, LSDM dhe BDI dhe nuk ka pasur takim të tillë. Po që se paraqitet nevoja për një takim të tillë, ai do të mbahet në këtë format. Ky takim ka qenë takim i 2 partive politike dhe ne inkurajojmë që ato të takohen sa më shpesh, që të depolarizojnë skenën politike, për shkak se jemi në pritje të qershorit dhe ne nuk na duhet asnjë tension, asnjë incident dhe asnjë devijim nga standardet të cilët po tentojmë t'i aprovojmë vend. Flasim për një tjetër çështje, ndoshta ajo specifikisht e Maqedonisë së Veriut, por një çështje rajonale dhe mjaft sensitive e muajve të fundit që është dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit. Aludohet për një korrigjim të mundshëm kufish. Sa mund të ta destabilizojë kjo Maqedoninë e Veriut apo edhe Bosnjë-Hercegovinën dhe a kanë bazë shqetësime të tilla, zoti Osmani? Unë mendoj që rajoni përfundimisht duhet të mbyllë çështjet e hapura ndërmjet shteteve dhe për shkak se është parakushti vetëm që ky rajon stabilizohet dhe të vazhdon rrugtimin drejt NATO-s dhe Bashkimin Evropian si parakusht për paqë, për stabilitet të qëndrueshëm, për mirëqenie ekonomike. Një prej këtyre temave të hapur është edhe njohja e ndërsjellë ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Ajo çfarë unë kam konstatuar disa herë është dhe shoh që për momentin e nuk kemi një situatë status quo që të rrim anash nga ky proces, sa atje punët ose përkeçësohen këtë drejtim ose ecin para. Dhe prandaj është e mirë që ka një aktivizim të komunitetit ndërkombëtar në gjetjen e një zgjidhje përfundimtare. Ajo çfarë më pengon që e shoh edhe në pyetjen tuaj, për shembull, është që çështja trajtohet si një dimensionale. Sikur çështja vetëm ka të bëjë me territoret dhe me kufi. Dhe kur e prezentoni një çështje si një dimensionale, atëherë epilogu sigurisht do jetë humbje ose fitore për njërin nga palët. Unë mendoj që është çështje më shumë dimensionale, është çështja e njohjes ndërsjellë, është çështja e rrugtimit të dy vendeve drejt Bashkimit Evropian, e Kosovës gjithashtu drejt NATO-s dhe Kombeve të Bashkuara, është çështja e të zhdukurve të luftës, është çështja e bashkëpunimit tregtar dhe ka shumë tema këtu. Çështja e korrigjimit kufive, nëse shihet në kuadër të korrigjimeve që janë bërë edhe me Maqedoninë dhe me Malin e Zi, mendoj është një proces i cili është veç më i parë. Gjatë demarkacionit ndërmjet Kosovës dhe Maqedonisë në vitin 2001, gjithashtu ka pasur korrigjim kufish, bile edhe shkëmbim
të disa teritoreve për të bërë atë kufi më të përshtatshëm dhe më të natyrshëm gjeografikisht. Janë bërë korrigjime kufish edhe me malin e zi. Dhe është një proces normal i përfundimit të shtetëformësisë një shteti të sapo krijuar në kontekstin e tanishëm politik. Prandaj mendoj që korrigjimi duhet shihet në këtë drejtim, në drejtim të përfundimit procesit të shtetëformësisë Kosovës, në vijë të korrigjimeve që janë bërë edhe me malin e zi edhe me Maqedoninë, por vetëm si një pikë e një pakete temash të cilët duhet të trajtohen në një tavolinë bisedimesh ndërmjet dy shteteve me ndërmjetësim të Bashkimit Evropian, natyrisht edhe me asistencë fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ne inkurajojmë Kosovën dhe Serbinë të vazhdojnë këtë rrugë, të marrin shembullin ton, për shkak dhe besoni që ajo çfarë ne shohim tani është se qytetarët dinë të ndjekin leadershipin vizionar. Marrëveshja e Prespës në momenti kur është nënshkruar ka pasur vetëm 17% mbështetje tek qytetarët Maqedonas, tani ka 60% mbështetje, që do thotë se liderët janë të zgjedhur për të udhëhequr, jo për të ndjekur, dhe nëse janë largpamës, janë vizionar për të ardhmen e gjeneratave që vijnë, atëherë mendoj se qytetarët do t'i mbështetin dhe do t'i besojnë ata. Zoti Osmani, ju ndodheni në Tiranë, pjesë e delegacionit ku është kryeministri Zoran Zaev, gjithashtu dhe ministri i jashtëm Nikola Dimitrov. Konkretisht, për çfarë është diskutuar dhe le të themi çfarë duhet bërë më shumë për thellimin dypalësh apo le të themi për evitimin e problemeve të qarkullimit pa pengesa, qoftë mallrave apo edhe të njerëzve mes dy vendeve? Ne kemi bashkëpunim të shkëlqyeshëm me Shqipërinë, nuk kemi asnjë temë të hapur, por vetëm hapësirë për të rritur edhe më tutje bashkëpunimin e ndërsjellë, qoftë në drejtimin politik, qoftë në atë ekonomik. Kemi mbledhjet e përbashkëta qeveritare, duhet ndjekim ecurinë e implementimit të asaj që jemi marrë vesh vitin e kaluar në mbledhjen e përbashkët, por edhe u morëm vesh që me njëherë pas zgjedhjeve prezidenciale dhe lokale këtu në Shqipëri të mbajmë në Ohër mbledhjen e radhës të dy qeverive. Mendoj që do jetë në Korrik, në muajin Korrik, ose në fillim të ngushtit, po besoj që në muajin Korrik në Ohër, pasi që është radha jonë të ftojmë palën shqiptare të mbajmë mbledhjen e përbashkët, dhe atje do jepet edhe një dinamik këtij bashkëpunimi. U diskutua edhe rreth idesë së fundit që të krijohet një mini Schengen zonë ndërmjet vendeve të rajonit, 4 vendeve të rajonit. Ajo çfarë ne po punojmë, dhe edhe kemi ngritur edhe ne si qeveri këtë çështjen e integrimit të menaxhimit të përbashkët të kufive, që do të thotë one stop shop në pikat kufitare, që mos të kemi 2 kontrolla në 2 anët e kufinit, po të ketë vetëm një kontroll. Ideja e mini Schengen zonës është edhe përtej kësaj ideje të menaxhimit të integruar të kufive, që të hiqen kufit ashtu siç është ndërmjet vendeve anëtare, që mendoj që duhet të shqyrtuar dhe duhet parë mundësi se si të krijohet një plan veprimi në këtë drejtim, por nuk mendoj që kjo ide duhet tani të na ngadalson procesin e krijimit të menaxhimit të integruar të kufive. Aty duhet menjëherë në qafë thonë dhe në pika tjera kufitare të kemi një pikë kufitare, me që tani fillon edhe periudhat turistike, dhe nuk duhet t'i maltretojmë qytetarët tonë dhe turistët që të kalojnë dhe të kemi pika kufitare dhe kontrolla në 2 anët e kufirit. Por gjithashtu kemi edhe mundësi për bashkëpunim në sferën ekonomike, kemi rritje për 11% të bashkëpunimit tregtar vetëm vitin e kaluar, dhe mendoj që hapësirat janë të pafundme në këtë drejtim. Zoti Osmani, unë ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit edhe ju. Drian Zeneli, padyshim është një prej artistëve të njohur të artit bashkëkohor shqiptar. Prej 17 vitesh, ai ka jetuar dhe krijuar në Itali, duke marrë pjesë në eventet më të rëndësishme
e ku është nderuar me çmime ndërkombëtare, si në Shqipëri edhe Itali. Të gjithë mendojmë se si mund të lindë një vepër arti, ndërsa Adrianti na e shpjegon kështu. Ecë rrugës, je duke shku, me taku një person ose me kry një punë, pa dashje has me një gur ose përplasësh me diken, edhe kështu lind vepra artit për mu. Nga një gjarë rastësore, nga një përplasje 3 sekonda, ai moment kthese, ai moment rrëzimi ose ai moment gëzimi ose habije, një ndodhije, ai krijon për mu atë momentin që, interesante, mund nërtoj një fabul me këtë ndodhi që më ndodhi. Artistin nuk e përcaktojnë kufit, por kur e vën në zgjedhje, se ku ndihet më mirë mes Italisë dhe Shqipërisë, ai na jep këtë përgjigje. Me përcaktu se a përfaqësohem më shumë këtu apo jashtë, nuk e di, unë besoj që ka ma gjithmonë raport me Shqipnin, ndoshta raporti nuk është mediatik shumë, por është personal me gjithë komunitetin e artit. Dëshira jeme në gjithë të vite të jetu jashtë, për shumë se 17 vjetë, ka kënë që me ardhë dhe me nërtu një memorje se që ka ndodhur në Shqipëri nga 91 deri në ditë e sotshme. Kjo është një lloj pune dhe procesi i gjatë që unë e kam fillu ka pothuajse një vit, por raporti me skenën e artit Shqipëri, për mu unë kam ndaj gjithmonë afër, kam ardhur pothuajse çdo vit, nuk është të thonë me ekspozu gjithmonë. Krahas punës së tij intensive, si aleat në krah të tij, Drian Zeneli ka patur edhe fatin. Një që me sforcën, me tentativat që kam bëha gjatë gjithë këtyne viteve, ka rezultate që mu më bajnë më një të gëzum dhe me besu që me vazhdu prapë për para. Personalisht një jem me fat, energjik dhe me fat, që gjithmonë personat nga vendet ndryshme më kanë besu punës teme. Dhe kjo më banë më një mirë. Izolimi në momentet caktuara është i domosdoshëm, por pas lindjes së veprës është krejt e natyrshme, ndarja dhe marrja e emocionit nga publiku. Me pas momente më ndajnë atë heshtjen tënde, edhe me menu me disa meqat e se që i të ba. Por nuk besoj tek artisti që izolohet. E gjithmonë e krahasoj me njeri unë që futet në studion e vetë, fillon e nërton dhe shpik rotën, dhe kur del jashtë e shef që i kanë shpik shumë tjerë, rota tjera me forma tjera. Momentin që një artist besoj nërton një vepër arti, një krijes tijen, që nuk lind vetëm ai, lind nga takime me shumë gjana tjera, persona, natyrë, etj. Besoj se çdo artist ka dëshirë me ekspozu. E kaluara e ngërthyer në të tashmen është pjesë e rëndësishme e veprës së Drian Zenelit. Kjo është komplet në mënyrë inkonshë, kjo dëshira për me marrë nga e kalumja, por që nuk është e kalumja e kombit shqiptar, është e kalumja jeme personale, që lidhet me i rrugë, lidhet me i kthes, lidhet me i loj fëminie, dhe shpesh herë nisem nga një element i të kalumes, kur pastaj ndërtoj një diçka për tashmen me shpresë që të rezistojnë të ardhmes. Me mjaft rëndësi, ishte dhe realizimi në vitin 2015, Atelier Albania në Muzeun Historik Kombëtar, ku madje disa prej memove të rëndësishme, edhe të protestës së studentëve, duket sikur lindën këtu. Ajo ka qenë shumë interesante, Biles, sepse sikur gati i ka parapri protestave, studentave që u banë se shumë shprehje, kanë lind aty. Për shembull, të jesh student Shqipëri do thotë ja bësh gropën vetes. Ai ishte zgjedhje totalisht e lirë e pjesëmarrësve, ato kështu e mendonin në krizën e tyre të identitetit ndaj studimeve dhe ato kështu e shkruan. Në fakt ishte interesant se muzeu që ndihmoi, pra nuk asnjë gjë nuk censuroi, por në vetvete tha okay, por gjithë të shprehje, gjithë të gjana, sepse hapësira e muzeut kombëtar u kthy në atelje, pra u pikturu si për mureve, u hodh boj, edhe studentët ishin të lirë me dhanë mendimin e tyne, edhe ishte shumë interesant, bile në atë kohë kishte pak disa protesta studentëve, dhe ishte para, dhe fillun mas veprës Atelier Albania, dhe dikush më tha, më tha, pse s'merr disa imazhe
edhe i përdor, sepse tash po fillon kjo proteste, i thash, unë nuk du me lidh, i thash, veprën e artit me një statement politik, edhe se vepra është politike. Çdo vepër arti është politike. Por nuk du me lidh me një propagandë partijake politike veprën. Pra, po që ishte politike, sigurisht që shpresoj që një vepër tjetë gjithmonë politike. Tensioni, ankthi, gjithnjë është një burim i fortë për të tërhequr vëmendjen, por çka e bën të veçantë dhe krejt unike, zgjedhjen e Drian Zenelit është momenti i pritjes, të cilat i karakterizon edhe video instalacionet e tij. Momentin që ka dallg, ti ke një tension tjetër. Por ripërsëris që edhe ajo qetësia është moment shumë i rëndësishëm, ai boshllëku. Janë ata momente që s'po i kena më, s'po kemi më, po reduktojmë gjithmonë më shumë kohën e pritjes. Pra ajo pritja e gjatë për me pas edhe një dhuratë kur kena kënë fëmijë, pritshim vitin e ri. Edhe ka kënë shumë e bukur, edhe gjithë ëndra që ne ndërtosim rreth e rrotull aty në 2-3 objekteve lojnave që na falnin, ishte shumë e bukur, sepse ndërtonim shumë fantazi rreth e rrotull aty. Sot ke kaq shumë material, tension, imazh, vetë besoj ju si media, sa që harran se ç'a shijove para 1 minuti. Madja i e thellon më tej këtë koncept. Veprat e mia, një pjesë është video, kështu që mund të shikohen edhe online, por unë nuk i kam të aksesueshme. Një vepra nuk ndahet, aja është e gjitha. Si më thanë, trega vetëm i pjesë monumentit, skulpturës, edhe s'ka rëndësi pjesa tjetër. Kështu që vepra, nëse është video për mua, unë e shoh si një pikturë e tërë. Dy, në momentin që do jetë online, konsumi i saj do jetë krejt ndryshe, do jetë një konsum i shpejt. Edhe më pëlqen që momentin që dikush thotë, kam qejf me pa këtë filmin. Unë ja dërgoj filmin, linkun, dhe e di që në atë moment ai i jep më rëndësi atij moment, se unë po i jap këtë dhuratën e fëminisë që po thosha që ja hap. Kurse në momentin që unë them, ok, kjo është për ty, si një letër, si një zarf, ti do ta hapësh atë edhe zarfin, edhe kartolinën, çdo çatje do ta lexosh deri në fund. Kështu është edhe me veprën. Momentin që ti e gjen zarfin, kartolinën rastësisht në atë skrivaninë në tavolinën tënde, ti do ta konsumosh kështu shpejt. Si një gjatë pa i dhënë kohën e duhur. Sot ka shumë rëndësi me dhënë kohë gjanave, sepse po i shkurtojmë kohë gjanave. Sigurisht, unë si person, jam person që i vrapoj, nuk është se jam person që avash, më pëlqen ritmi i shpejt, por më pëlqen me kriju edhe hapësira, si po thoshe, ashtu të quajtur boshe, por realitet janë boshe. Kjo është periudha më intensive për artistin bashkëkohor Drian Zeneli. Ai është i fokusuar tek përmbyllja e veprës, e cila do të përfaqësojë Shqipërinë në ekspozitën e 58 ndërkombëtare të artit në Bienalen e Venecias. Vepra që po ndërtoj për pavionin shqiptar në Venecia, që është një përgjithësi shumë e bukur, edhe jam shumë i lumtur për ftesën që Ministria e Kulturës më ka bërë. Dhe si çdo artist besoj që do i vinë gjithëve artistëve momenti, se Bienalja bëhet çdo 2 vjet, nuk është se marran. Do kenë edhe ato momentin e tyne, ose ato që e kanë pas momentin e tyne. Unë në këto moment unë niva gati të ballafaqohem me një skenë kaq të madhe. Dhe vepra që po përgatis niset nga një situatë shumë lokale, shumë e vogël, por që shpresoj që të flasin edhe një personit që jeton në Australi, edhe një personit që jeton në Kinë, apo në një ishull tjetër. Kjo është pak a shumë tentativa jeme në këtë vepër. Edhe pse këtë shije nuk e ka për herë të parë, përgjegjësia na shpjegon se është e madhe. Në 2011 kam qenë i ftuar, atëherë ishte komisioner Galeria Arteve, kam qenë i ftuar Ricardo Caldura, atëherë kam pas punu me te, fitova unë ufrën në 2008. Dhe këtë vit, roli totalisht ndryshon, sepse është ndryshe kur jenë një skuadër me 5 persona, kur secili ka një hapësirë, por nuk ka një hapësirë ashtë madhe. Vëmendja tashi bjen ma shumë, përgjithësia bjen ma shumë,
sepse jam vetëm, gjithmonë me ekipin që është goxha i madh bashkë me kuratoren Alicia Knok, që është kuratore Pompidou në Paris, që aja është që përkra gjithë projektin. Ndryshe nga herë të tjera, titulli i veprës i ka lindur pa nisur projekti, ndoshta kozmosi nuk është aq i jashtëzakonshëm. Gjithçka me shkas nga romani fantastiko-shkencor i fizikantit dhe shkrimtarit shqiptar Arjon Hysen Begasi, na shpjegon artisti. Drejt Epsilonit e Ridanit, është një libër që është botu në 1983 dhe është ribotu në 2018. Duke lexu këtë romani, në një pjesë, në një moment, është një në personazhet e romanit që me za të mbrëmshëm, thotë janë gjatë udhëtimit, po shkojnë drejt Epsilonit e Ridanit, thotë ndoshta kozmosi nuk është aq i jashtëzakonshëm. Edhe kjo shprehje sikur një moment më uli me kam ose më nguli me kam tokë, se me kam tokë jena, sa është graviteti që na sjell me kam tokë. Por sikur më nguli me kam më shumë tokë, edhe mbani me mendu dhe thash, nuk e di se çfarë do jetë vepra, por e di se çfarë do jetë titulli. Vepra është një video instalacion. Sigurisht që hapësira dhe lartësia janë pjesë e pandare e krijimtarisë së tij vitet e fundit. Edhe në këtë vepër, hapësira kozmike ka qenë interesi i tij. Kjo duket është e lidhur edhe me formimin e tij primar, që është skulptura. Formimi ndoshta shumë pak e din, jam skulptor. Dhe edhe kur mendoj instalacionin, gjithçka mendoj në bazë të hapësinën, në bazë si for skulpture, është video instalacion. Edhe unë jam shumë kurioz se ç'a do jetë, jam me zi shpresë me ndalë me ti. Edicioni i 58 i Bienales së Artit në Venecia mbahet nën titullin Ndoshta po jetoni në një kohë interesante, hapja zyrtare e eventit më të rëndësishëm të artit bashkëkohor në botë do të bëhet më 11 maj. Deri më 24 nëntor. Të pritet mirë, ta uroj me zemër. Faleminderit gjithmonë për interesin. Ju mirëpres në Venecia.